Pasojat që COVID-19 dhe tërmeti I 26 nëntor 2019 ka sjellë në ekonominë shqiptare, po ndihen më shumë te bizneset e vogla që po detyrohen të mbyllin aktivitetin. Të dhënat nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve për kompanitë që kanë kaluar në status pasiv gjatë periudhës 1 maj-31 tetor tregojnë se numri I tyre është rritur me 34%. Ndërkohë, në Durrës, I cili përveç pandemisë është goditur edhe nga tërmeti, numri I subjekteve të mbyllura është rritur me 24%, duke kapur shifrën 680. Nga një vëzhgim në tregun industrial të qytetit, Vjet re se numri I qepeneve të ulët është shumë I lartë. Tregtarët duket se janë dorëzuar nga kjo gjendje, ndaj kanë vendosur të mbyllin aktivitetin. Edhe në qytet, veçanërisht në periferi, gjen të afishuara njoftimet jepet me qira ose shitet aktiviteti. Kur ka kaluar një vit nga tërmeti, situata paraqitet problematike në qytetin bregdetar, ndërsa duket se COVID-19 e ka përkeqësuar ndjeshëm gjendjen, duke rritur papunësinë dhe si rrjedhoi edhe varfërinë.